Hello, my name is Exnita Ala and I'm Miss Germany and I live in Stuttgart. Exonita Ala, së shpejti bëhet nën... Exonita Ala, Miss Süddeutschland, MGO! Kjo është shumë e vërtet. Ka kohë që nuk kemi dëgjuar për bukuroshën shqiptare Exonita Ala, e cila na bëri krenare në 2016-ën, kur triumfoi si më e bukra e Gjermanisë. Nga ajo kohë, ajo u aktivizua duke u përfshirë edhe në role filmike, por së fundmi pezulloi aktivitetet me një arsye të fortë. Prive mëson se Exonita është e martuar dhe po pret që së shpejti të bëhet nën. Gjinia ende nuk është bërë publike derisa bukuroshës i ka mbetur edhe pa kohë drejt epitetit të ri. Gent fatali në lidhje dashurie. Kjo është po ashtu e vërtet. Është përmendur gjithmonë për projektet muzikore, por jo dhe për personalin e tij. Reperi Gent Fatali thuhet se prej vitësh është në lidhje me Rona Markun, motrën e këngëtarit Mark Marku. Madje vajza, e cila ja rëmbeu zemrën Gentit, është në një projekt të vetë këngëtarit. Gjithsesi, çifti po tregohet i suksesshëm ndaj lidhjes së tyre, duke mos qenë edhe aq aktiv me fotografi të përbashkëta në rrjetet sociale. Nga ana tjetër, Genti po i përkushtohet mjaftueshëm edhe karrierës muzikore. Kënga e tij e fundit është Eksi, derisa pritet që së shpejti të paraqitet me risi të tjera. VIP zona, gjithga është e jona, ti nuk gen syzina, edhe lësi ki miliona. Dy tonë synon tregu ndërkomtar, edhe kjo është shumë e vërtet. Në Shqip për çdo muaj sjell nga një projekt muzikor, por me një tekst të plot në gjuhën angleze, dy tonë nuk është paraqitur asnjëherë. Por si pas gjitha gjasave, tani është koha për një projekt të tillë, i cili jo rasisht do të realizohet nga Artoni. Prive merr vesh që këngëtari nga Ferizaj po synon tregu ndërkombëtar, e një këngë ritmike në gjuhën angleze po del të jetë zgjedhja e duhur. Si pas burimeve të emisionit, Dyton është në kontakt me një produksion kanadez përmes të cilit po pretendon të depërtoj edhe jashtë rojeve shqiptare.